Unë jam Luna, jetoj në Tiranë, por jam gjysmë shkodrane dhe gjysmë korçare. Kitarën e fillova rastësisht, për shkak se babi im i binte kitarës edhe kisha shumë kënaqësi të dëgjoja. Me mësimet e babit, sigurisht mësova të bëj kitarës edhe të këndoj. Mami ka qenë ajo që më zbuloi talentin e këndim. Rastësisht një ditë po këndoja bashkë me kitarë edhe më dëgjoi edhe pëlqeu zakonisht shumë, edhe jam shumë falënderuese. Kitara më ndihmoi që të kompozoj vetë edhe të shkruaj tekste vetë. Jam në X-Factor sepse më pëlqen të këndoj dhe këtë talentimin dua ta çoj sa më lart. Sepse në X-Factor bëhesh një artist i vërtet. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't say my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Ai është e bukur, ai është e mirë, trupi saj nuk ka koment, të buste saj si karamel. Ai është e bukur, ai është e mirë, trupi saj nuk ka koment, të buste saj si karamel. Oh, Ana, oh, no, no, Ana, dashnin tam të imë. Se mere di që mune shpo sofer. Oh, Ana, oh, no, no, Ana, dashnin tëm ti mo se mere di që mune shpo sofer. The moon is beyond compare, with flaming looks of auburn hair, with ivory skin and eyes of emerald green. Smile is like a breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Jolene, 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 bravo Luna. Hëna që shkëlqeu sot për ty. Adi. Mirë. Më lejoni të them sa interesante është bota e spektaklit. Luna, po ta them, nga formimi im 35 vjeçar në këtë botë, sot shoh një finaliste. Të shohim nëse do t'ja fus kot. Kjo është e para. E dyta, kur të pashun ty herën e kaluar në audicione, mbeta shumë i mrekulluar nga muzikaliteti, fakti që jetë totalisht e veçantë, kitara është gjë tjetër, për kjo nuk është shumë e rëndësishme. Ishe ti, diç më kujton të si publik tani, këtu ku pame dhe në shpi. Më sill të diçka në mëndje, po nuk e kuptoja shumë mirë. Ty es më njanë dhe kuptoj që të pas kam parë, ose ty, ose motrat, shumë të vogël, sa po ke dal nga bateriteti, sepse në shpinë tënde është organizuar puna ime në një festival të këngës me një skoceze, Anne Marie Francis. Nuk e dini se kishe lindur ti në atë kohë, apo jo? Shumë falënderoj. Fat i madh për produksionin, fat i madh për televizionin, fat i madh për programin që ti je këtu. Stop. Bravo, Luna. Shumë falënderoj. Jam shumë e knajqë për ti, Luna.
Luna në gjithë thjeshtësinë e saj, pa shumë përpjekje mbriti tek të gjithë ju. Kjo është fantastike. Shiko, sot që ti je artist në sken, duhet një fizikë mirë, fut pak portretin në FaceApp, zërin e fut pak në ndonjë aplikacion, me playback mund të tundësh një sken të tërë. Por të këndosh live, të mbrish vetëm me një kitarë të cilën e luan vetë. Ti jesh kështu kaq e thjesht saç është Luna dhe përsëri të emocionosh, kjo po që është arritje. Ky po që është arti vërtet. Jemi në kërkim të këtij arti. Po lexoja pak tek Ask Questions. Gjëra të mira lexova, kishte ndonjë cinizëm aty të pakursyer nga ata që janë haters dhe haters gonë hate, unë kam të qartë, po në pjesën më të madhe të komenteve dominanca ishte vetëm një. Televizioni Klan, talente të jashtëzakonshme. Jam e lumtur për këtë. Jam e bindur që ju do rriteni në këtë rrugë dhe është komentuar shumë mirë juria dhe në mënyrë të veçantë rikthimi i Adi Krasës, sidomos në këtë televizion. Po do t'i lexoj javës që vjen, do t'i vendos në skrinin e madh që të ketë kredibilitet kjo që them, sepse njerëzit mendojnë që un jam pak shumë e lumtur gjithmonë dhe shoh botën gjithmonë me shumë gjyra, po jo, për hir të vërtetës duket sikur po funksionon. Ari Lena, si të duk? Disa gjyra. Po çka ke mu buri dhe? Duhet të dëgjojmë. Shiko, i kanë qelluar të gjitha performancat më të mira të natës, çuditërisht nga grupi i Elhajdës. Çuditërisht, ë? Jo, në opinionin e Adit më vjen keq. Opinioni është relativ. Ne nuk e vendosim në dyshim opinionin e Adit apo jo? Ndonjëherë po patjetër. Jo, të lutem. Tani është momenti i Lunës. Është momenti i Lunës. Disa gjëra. Jo, ndroje mendjen. Ndroje mendjen. Lutem, un jam i qëndrueshme. O, disa gjëra, disa momente marrin kuptim në sken. Luna merr kuptim kur del dhe këndon. Jo, vërtet. Jo të gjithë e kuptojnë. Unë kam të njëjtën ndjesi kur të shoh ty, sa të shoh ty. Mendoj që fotografia jote me atë kitarën në dorë, me atë mënyrën si komunikon me kamerën, nuk i lë asgjë mangut X-faktorit të Anglisë. Shumë faleminderit, Ari Lena. Elhajda. Si po presa gjë Elhajdën tani? Jo, po ti e di. Unë mendoj që Luna është specialiteti i këtij edicioni. Mendoj që është një fat i madh që e kam në skuadër. Edhe e kam shijuar sot sikur të isha në një koncert, sepse Luna e ka zotruar skenën në atë lloj mënyre. Mënyra se si luante me kitarë, si shikonte publikun dhe e ftonte të këndonte dhe të merrte pjesë në performancën e saj, sikur nuk kishte një garë, sikur ajo është në këtë skenë për të na dhuruar vetëm momente muzike. Luna, bravo. Bravo me zemër. Shumë faleminderit. Edhe nëse mund të them diçka, që unë e shijova shumë, ishte shikimi i Adit kur ti këndoje. Ishte perl. Ishte kështu. E dashurova. Magneti. Mirë, erdhi tek ty kjo fusha gravitacionale e kësaj vajze? Patjetër, Lunën e kam Picasso që ditën e parë. Luna Biles kam thënë kjo vajza mos është franceze, më duk si franceze pak. Më kupton? Dhe unë jam... Mua më pëlqejnë shumë njerëzit që janë unikë, sidomos kjo vajza që është unike në stilin e saj, në vokal, goca e bukur me kitare, më kupton? E di kush është e veçanta tjetër e Lunës? Luna është vajza një prezantuese të njohur shqiptare, edhe nuk është prezantuar asnjëherë me mamin e saj në audicione, ka ardhur vetëm. Mira Çausholi është një prezantuese të karriere, është në skenë. Prapa ty në hije, siluet, modeste, po më vjen mirë që ti ka ardhur as si vajza mamit, as si vajza babit, ka ardhur si Luna me forcën tënde. Bravo, Luna. Dhe dua ta përgëzoj, bravo për kurajën që ke dalë dhe me kitarë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Do të thënë diçka? Alketa ja bërë yllë botës. Faleminderit. Hëna dhe ylli kanë pasur gjithmonë një love story me njëri tjetrin. Luna, sa emër të bukur, Luna. Mirë, do ju kujtoj dhe njerë se si ku mund të votoni Lunën. Lunën nuk e haroni se emrin e ka shumë të veçantë, po ashtu dhe performancën. Votoni Luna nga Shqipëria, ndërsa teksti votoj të preferuarën Luna për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut. Çështje sistemi, kështu e një sistemi Maqedonisë dhe Kosovës, si lutem mos gaboni. Luna, faleminderit, shpresoj të shihemi. Një ditë mirë, ju dua shumë. Edhe javës që vjen.